Përshëndetje miq të Radios Ngjallje. Së bashku do të nisim një cikël të ri emisionesh me temën udhëtime, arkeologji, histori, arkitekturë dhe religjion. Ky emision krijohet për dëgjuesit e Radios Ngjallje si një kulturë udhëtimi e ngjarjeve historike për njohjen e siteve arkeologjike, kishave bizantine, para bizantine për t'u sjellë më afër me objektet dhe arkitekturën. Do të trajtojmë tema të karakterit urban dhe social për njerëzit e njohur, për vendet e kultit, për të shkuarën e vendit dhe historinë e tij. Ky emision vjen te ju për një qetësi gjatë udhëtimit në makina, në heshtjen e shtëpive tuaja, të ngacmoj kureshtjet, të zgjeroj dijen dhe të tregoj njerëzve që civilizimi dhe qytetërimi në vendin ton kanë qenë sa të vjetër, të lashtë dhe pjesë e një qytetërimi evropian. Emisioni është një motiv më shumë që ju të ndiqni valët e Radios Ngjallja dhe të krijoni një kulturë dëgjimi të vazhdueshëm. Ju përshëndesim duke ju ardhur më afër me zërin ton në veshin tuaj. Në emisionin e parë kemi intervistuar Bukurosh Reçin, autorin e librit Via Ignatia Antike. Po lexojmë një pjesë nga libri i Bukurosh Reçit për të njohur më shumë me informacionin që përmban libri Via Ignatia Antike. Në vitet e mëvonshme, kur ra fuqia e Romës si qendër e perandorisë perëndimore në fillim të shekullit të 5, si rezultat i pushtimit nga Vizigotët, të quajtur barbarët, Via Ignatia u krijua si një rrugë kyçe e perandorisë bizantine, por tashmë për të shfrytzuar në drejtim të kundërt, lindje perëndim. Procopius kujton se riparimet e bëra nga perandori Justinian i parë i shekullit të 6, rruga gjendej në një gjendje jo të mirë dhe ishte virtualisht e papërdorshme gjatë kohës së largët. Pothuajse gjithë tregtia toksore e lindjes me Evropën perëndimore kalonte nëpërmjet Via Ignatias. Aq strategjike ishte për perandorinë bizantine kjo rrugë, saqë në shekullin e 11, ëndra e Robert Guiscardit, dukës së Normas të Sicilisë së Kalabrijës në zonën e Puljas, paraardhësit e tij ishin të presidentëve francez Valeri për pushtimin e Konstantinopolit. Kalonte detyrimisht nëpërmjet Dyrakiumit, si pik njëstore për të vazhduar drejtimi në lindje. Si pas kronikanve të Ana Komenos, historiane kronikane, për njëkosisht e bie e perandori të kohës Alexios i par Komenos, në shkur të vitit 1082, mbas 4 muaj betejesh normanët morën qytetin port Dyrakiumin, nga ku filluan avancimin gjithmonë drejt lindjes, duke ndjekur Via Ignatia në brëndësi të gadishullit. Mbas shumë betejë është fituara, nuk arriti të zotëronte më shumë si një pjesë të Maqedonisë e Thesalisë. Por përfundimisht, duke humbur betejën e Larisës, u detyruan të tërhiqen nga territoret e bushtuara të perandorisë bizantine përtej detit Adriatik. Gjatë kryqëzatave, ushtrit që lëvizin në drejtim të lindjes, në rrugën toksore, ndiqnin rrugën për në Konstantinopoj, para se të shkonin në Azinë e Vogël, në lindjen e mesme. Me organizimin dhe hyrjen në fuqi të kryqëzatës së katërt në vitin 1204, kontrolli i rrugës ishte jetik për mbijetesën e perandorisë latine, sikurse dhe pasardhësit e shteteve bizantine, perandoria e Nikeas dhe despotatit e Epirit. Kjo është dhe një nga arsyet që dhe simboli i pelegrinit të Via Ignatias është kryqi i Santiago de Compostela, ka Guackën, ndërsa Via Francescana ka Chelsin. Gjatë pushtimeve të para evropiane dhe veçanërisht të Ballkanit perëndimor, nga ana e otomanëve turq u ndoq Via Ignatia si e vetmja rrugë transballkanike për të dalë në detin Adriatik, përballë gadishullit italik. Pasi konsoliduam zotërimin e Ballkanit si një pjesë e perandorisë osmane, do të ishte prej këtij territori vazhdimi më tej, me tentative të shumta sulmesh e zgjerime territoresh, ku më i rëndësishëm është sulmi i famshëm i ushtrisë osmane e nisur nga porti i Vlorës, Aulonit, në betejë për pushtimin e Otrantos.
në gusht të 1480-s, por gjithmonë mbeti ëndra e paralizuar e sultanëve për të ngritur gjysmëhënën në Vatikan. Për 5 shekuj, arbëria Shqipëria e sotme mbeti në kufirin fundor ekstrem, veri perëndimor i perandorisë osmane, tashmë në një vend jo me interes të veçantë për t'i dhënë prioritet zhvillimor me ritmet që përjetonin qendrat e perandorisë, kështu është një periudhë stand-by ku shekujt ngjanin me njëri tjetrin. Rol të patjetërsueshëm pati kjo rrugë në luftën e përgjakshme italo-greke të vitit 1940 në tentativën e kotë për pushtimin dhe aneksimin e Greqisë nga Italia fashiste, kur në tetor në portin e Durrësit zbarkuan mbi 100.000 trupa italiane, shumica e të cilëve morën drejtimin në lindje në të vetmen rrugë të mundshme me destinacion Liçenin e Presmës e qytetin e Korçës përballë kufirit shqiptaro-grek. Isha pyetës bukuroshin, si lind ideja për krijimin e një libri që tjetë pran lexuesit shqiptar, po dhe ardashse, po ashtu dhe njerëzve që duan të vinë Shqipëri edhe të bëjnë një rrugëtim qoftë turistik, qoftë dhe pelegrinazh për rrugën e Ignatia. Përshëndetje bukurosh. Përshëndetje. Ideja lindi sepse unë lexova para 4 vjetësh, lexova ka një vetëm një botim në botë të tipit të promovimit kulturor turistik nga një shoqat holandeze, që është edhe shoqat bamirëse, kanë gjerë një botim, edhe e është travel book liber uthtimi, të cilët ato kanë bërë uthtimin nga Durrësi dhe në Bizantë, sot Stambol, dhe kanë botuar një liber guide. Duke parë atë liber 4 vjetë më parë, shofë që adheu im Shqipëria është trajtuar vetëm në dy faqe. Jo se janë pak dy faqe, po aq e kam patur arsyeshme ato, sepse rruga në të vërtet është 1095 km. Duke qenë me sens patriotik, thash unë këto dy faqe do t'i konvertoj në libër. Kjo nisë këshu lindi dhe mendova të krye edhe një aventur që quat edhe uhtim, për mu ishte një uhtim turistik, ku mora uhtimin tim nga Durrësi drejn lind, sigurisht vetëm brënda teritorit shqiptarë, për të parë çka kishte atraksione në të majtë dhe në të djathtë të kësaj rrugë. Mas 7 ditë udhtim, un kam tashmë një set, kisha një set prej 2500 fotosh dhe thash ta plasmoj në libër, sigurisht për t'i ofruar publikut shqiptar të rinjve, sepse është pasuri trashëgimi botërore, po është në territorin ton. Territorin ton sa shkon gjatësia e rrugës bukurosh? 162 kilometra. Nga Durrësi, Kavaj, Rogozhin, Peqin, Elbasan, Librazh, Lin. Pastaj vazhdon në Strug, Ohër, Manastir, Bitola e shkon drejt Bizantit. Gjatë rrugës ndeshim që ka dhe shumë monumente arkeologjike dhe religjioze, siç është dhe kisha në Kavaj që emërtohet me emrin? Ka disa kisha. Ne fillojmë qysh në Durrës, në amfiteatrin e Durrësit. Kemi kishëzën në amfiteatrë me mozaik vertikal, së cilët thuhet që janë, si pas të gjithë hulumtuse, thuhet që janë vetëm dy mozaik vertikal në Evropë, se të gjitha janë horizontal në mijëra vite. Është një atraksion shumë i vlerësuar nga profesorët Ceka, Meksi, titullarët e arkeologjisë shqiptare. Edhe me të vërtetë është interesante dhe është edhe në foton libër, është interesante se mozaikët gjithmonë në anësore dhe në tavan ka murales. Mozaik ka shumë rrallë në botë vertikalisht. Pastaj, duke ecur përzgjatë rrugës Ignate, të cilën unë e bëra 7 ditë, atraksionet e religjioze sigurisht të shekujve të ndryshme vazhdojnë. Kemi majtas në Plepa, ose në Plepa që i themin e Durrës, është kisha bizantine e arabajt. Si pas profesor Cekës, aty janë rënoja sot, është atrakcion turistik, si pas profesor Cekës, thot që është mozaiku më i bukur në Europë. Mi për kjo të habit pak, sepse mozaik ka me qindra dhe qindra mjera në perandorin romake,
por e thënë nga një personalitet i sektorit, në në bëllë qështë. Qytetarët e njoj me emri Mozaiku i Arapa, që ndodhet në krahun e majtë plepave. Dhe më thënë, në rrugën kur shkojmë nga zona që ne dikur i quarim Droqi, për gjithë dëgjuesit e radios. Shpresoj që ta vizitojmë. Pas këti ambienti religjioz është kisha tjetër në Kavaj, që quhet... Kisha e Qetës. Edhe kisha e Qetës është një kishë të mërësisht interesante dhe pot e ka përshkruar shumë bukur profesor Aleksandr Meksi. Është kishë bizantine dhe është nërtuar në shekujt 10-11 me një historik që nuk është legjend, thot profesor Meksi, në kryzatat që kryeshin që nisin nga veriu Francës, nga Burdigala, për të çliruar Jeruzalemin, vetëm dy drejtime ishte Via Ignatia dhe është via tjetër e Danubit që zbret, që sot në Beograd, zbret dhe për shkuar në Bizant, Jeruzalem, trupat. Ajo ka një histori shumë, shumë interesante, sepse në trupat të cilët për muaj të tërë arrinin deri në Jeruzalem, për betejat e tyre të për të mbrojtur krishterizmin, ishin dy komandant shumë të pasur, duke qenë se ndetën në Kavaj për një kohë të gjatë, ato menduan të ngrenë një objekt kulti. Dhe me shpenzimet e tyre kanë ndërtuar këtë kryevepër në rrethinat e Kavajës, që është kisha e Qetës. Desha të pyes Bukuroshin, domethënë që çai ka bërë përshtypje kur ka udhëtuar në pjesë të rrugës Ignatia në zonën e asaj që quhet Mirak, varet e Selcës. Tashmë është kjo është e konfirmuar. Nëse totalisht rruga antike romake Via Ignatia ku ka kaluar perandor, sklav, sultan në 2000 vjet mbi të, çuditërisht ka qëlluar që 162 km që kemi, ne në 1095 km që është rruga Durrës Stamboll, ka një përqendrim atraksione shumë të madhe se shtetet e tjera. Do të thënë ne kemi shumë vepra, jo vetëm religjioze, por dhe të tipit ushtarak, akuaduktet, ato që sot quhen bujtina apo dikur stacionet, dhe e bukur është se nuk kalon në Lugin, kur rruga kalon pak sipër mbi Kodra, domethënë tregon një qytetërim tjetër që është zhvilluar me një model tjetër domethënë. Fatmirësisht Shqipëria e ka këtë fat sepse ne kemi 10-11 kilometra kaldrëm të shtruar romak në lartësinë 400 deri në 600 metra që ecën krahas rrugës Elbasan-Pogradec, djathtas të paprekura, trakte të paprekur ashtu siç kanë qenë 2000 vjet më parë. Këtë fat nuk e ka as Greqia, as Maqedonia e Veriut, as Turqia, sepse unë duke më hulumtuar kam gjetur trakte në ato shtete, por janë me 10 metra deri në 100 metra. Ose ne në vazhdimësi kemi 9 deri në 11 km. Rruga është e konservuar dhe kjo tregohet edhe me gurët miliar që janë në Muzeun Arkeologjik Durrësit. Patjetër, sepse në Muzeun e Vatikanit që ju keni lumtuar me librin e profesor Mateus, Mario de Mateis. Mario de Mateis. Ka një moment bëhet pyetja vetë, pse ne kemi 10 deri në 11 km rrugë të shtruar me tloqa, kaldrëm, të rregull të tipit romak, sikur është edhe Via Apia në Itali që është rruga kryesore e parë e botës, të atyre të shekullit dytë para Krishtit, sepse duke kaluar në zonë malore sipër paralel me rrugën Elbasan-Pogradec, aty nuk ka pasur dy fshatra, tre fshatra të cilët kanë komunikuar me njëra tjetrën, me traktora, me këto, dhe nuk është dëptuar, nuk është përdorur nga rruga ka qenë e konservuar për shkak të mos shkeljes po nga njerëzit, por dhe zonës që ka qenë historike për një kohë të parë, por jo për një kohë të dytë, se Shqipëria ka qenë dhe izoluar dhe ka bërë konservimin e rrugës në kohë. Kjo është arsye sepse duke bërë rruga shtetërore që sot e asfaltuar dy shekuj më parë, u evituan në atë rrugë traktorët, kamionët dhe të cilët do të dëmtoshin dhe do ishim edhe ne si në shtetet tjera që do kishim. Fal pozicionin gjeografik të rrugës që kemi, kalon paralel sipër 400 metra.
falë kësaj, ajo ka mbetur e konservuar dhe është një prallë, është të shkelish mbi të një rrugë ku është ndërtuar 2000 vjet më parë, është shumë emocionuese. Ideja juaj bukurosh është që kjo rrugë të kthehet në rrugë peligrinazhi siç janë rrugët e tjera të peligrinazhit ose rrugët e besimit në botë, që është rruga e Spanjës, Santiago de Compostela, Via Francigena, në Itali, Via Appia, Santa Luca, të cilët vërtet shfrytëzohen nga vizitor, turist, të cilët bëjnë ecje, hiking në këto rrugë, por kanë edhe peligrinazh kristian. Sepse duke qenë se në këto rrugë kanë kaluar dhe personalitetet të kristianizmit, siç e kemi edhe në fat që e konfirmuar që në Vijën e Gnatia ka kaluar Shëmpali, i cili ka bërë meshën e parë në territorin në Vijën e Gnatia në territorin grek. Janë ngritur objekte kulti të cilët janë nga shekulli i 2, 3, 6, 11, 14 e tutje. Në bisedë sipër ju më that që Shëmpali ka meshuar dhe një nga meshat e para në zonës Selanikut në vendin e quajtur Pela. E para historike në botë. Pela apo Pela? Para si ta lexojnë. Para se si e lexojnë, domethënë. Sipas Pela e them grekët. Aty është mesha e parë në historinë e njerëzimit ku Shëmpali filloi thotë të bëj meshën dhe konvertimin në kristianizëm të banorëve të zonës. Domethënë kjo rrugë nuk ka pasur vetëm një atraksion ushtarak, por religjioz, social, ka qenë si thua për botën e vjetër antike një autostradë e qytetërimeve që lidhte lindje me perëndimin dhe për fat mirë kjo kalon në Shqipëri në pjesën e saj, domethënë gati 1:20 e rrugës, domethënë dhe ka dhe stacionet e veta. Domethënë kjo mund të kthehet në një rrugë pelegrinazhi, nëse organet e caktuara shtetërore krijojnë struktura, mund ta bëjnë këtë rrugë jo vetëm atraksioni turistik, por mund të kthehet edhe për regjionin, dhe për njerëzit, dhe për qytetërimin, duke i ofruar njerëzit dhe duke u bërë e njëjta rrugë që ndodhet edhe në Spanjë dhe në Itali via Api. Diçka tjetër që desha të pyesja, domethënë, kjo rrugë pse u mbajt si e fshehur në periudhën e izolimit komunist? Për arsye sepse, domethënë, Shqipëria ishte izoluar apo nuk deshën ta trajtonin si një rrugë që mund të lidhte lindje me Perëndimin dhe këtu forcat historike janë gjithmonë atraktuese për tuajt. Nuk ka lidhje shumë me sistemin se sa kultura e turizmit modern shtohet çdo vit në botë nga 10 deri 20% ecje në natyrë, ecje në rrugë historike, ecje në zbulim të objekteve të kultit, trashëgimisë e këto. Kështu që Perëndimi ka filluar disa vite më parë këtë lloj turizmi dhe ne jemi sigurisht vendi i fundit në Europë dhe jemi në fazën e parë të lançimit së rrugës për ta rivitalizuar në të çdo lloj peligrinazhi sportiv, turistik. Qoftë nuk diskutohet edhe religjioz. Në bisedën që ne patëm, ju më thatë që kanë filluar guida vendase në Elbasan, në zonën e Mirakës, në zonën e Saukut vjetër, po ashtu nga Durrësi, dhe njerëz që merren jo vetëm me alpinizëm, po dhe me një dashuri për historinë dhe për qytetin e tyre. Dhe biznes. Po patjetër, pa grup turistik, domethënë grupa është. Jo, pa tjetër, që ose njëri do udhëtoj, jo vetëm kohën e lashtë, për në kohën e sotë duhet paguaj diçka për të kaluar në atraksionin e rrugës. Jo, kjo është një detaj dhe një fakt shumë interesant dhe unë me sinqeritet ndihem relativisht i lumtur, sepse atë që kam pas ide para 3 vjetës për ta ofruar si libër udhëtimi dhe të konvertoj në biznesin turistik dhe ku grupet organizuar të bëjnë shëtitje, siç unë e kam bërë tek për parasysh eksplorimi. Viti parë si vjet janë 3 individ ose agjenci të cilët po organizojnë hiking në këto zona në zbulim të varreve të Celsës, kishave e zbulo dhe jam me të vërtet është një lajm tmerrësisht i gëzueshëm i cili jam i bindur 3, 5 apo 10 vjet do ketë një bum turistash për të ecur në këtë rrugë, për të ndjerë dhe emocionet e ecis mbi një rrugë 2000 vjeçare ku ka kalu personalitetet
sultanë, thamë mbretër, perandor, shëmpali e gjithë, dhe është fantastike, është lajmë shumë shumë pozitivë. Plus rruga për Bukuroshin shoqërohet dhe me një bluz që ju mund ta gjeni te Adrioni dhe po ta shikoni emrat janë Via Ignatia me hartat e vjetra. Pse keni menduar që të ekspozoni në mënyrë estetike, por sidomos me bukurinë që kanë hartat në gjurmët e bluzës? Shikoj, thjesht, shikoj, tashi forma e publicitetit libri është ideja e parë. Ëndra ime, e cila mund të realizohet për një vit, dy vjet, tre vjet, se çdo projekt ka vështirësi të veta, është realizimi një dokumentari mbi Vien Ignatia, sikur i kanë gjithë kanalet botërore, Discovery Channel, Discover Nature, edhe të jetë dokumentari cili nëse të çfaqet në gjithë shtetet e botës. Kam vërë në fotot e që ndodhen në libër që ju domethënë përveç gurve miliard dhe hartave, domethënë dëshmoni që rruga ka dhe ato që quhen porta të arta dhe një nga portat e arta ndodhet në Durrës. Duket sikur domon fjala e art, sikur ato kanë qenë veshur me flori, por kjo s'është e vërtet. Fjala gold për Romakët tregonte hyrjen për në fillesën e rrugës. Dhe fillesa e rrugës në qytetin Port Durrësit ndodhet po në zonën arkeologjike të amfiteatrit apo jo? Ajo 1/10 e portës art originale romake gjendet poshtë pallatit 12 kaç në krah të Torres Veneciane dhe aty sot hyrja në portën e art, e cila në lartësi është gjysma, është hyrja në një lokal rustiko që quhet antik. Kuptoj. Kur futesh në portën e art, po ke gjysmën në nivel, sepse alovionet kanë bërë punën e vet dhe është ngritur 1 metër, 2 metra. Patjetër, sepse porta mendohet të jetë ndërtuar në shekullin e dytë mbas Krishtit, bashkë me amfiteatrin. Po. Desha të pyesja pak, domethënë në hartë ju keni treguar edhe betejën që ka bërë Jul Cezari me Pompejin, që jep rrugës një dinamik tjetër, sepse kjo nuk ishte vetëm rrugë për peligrinazhin kristian dhe për njerëzit që bënin tregti, por ishte në radhë parë një rrugë ushtarake për perandorët asaj kohe. Desha të tregosh pak më shumë se si shtrihet harta dhe marrëdhënia e Cezarit në konflikt me Pompejin dhe shpëtimi po nëpërmjet kësaj rruge duke dalë në zonën e Greqisë. Ajo është një ndër pjesët historike më të magjishme që konservon kjo rrugë, sepse personaliteti mbar i njohur botëror, Jul Cezari, ka shkelur dhe ka bërë historinë në rrugën e Ignatia dhe në vendin tonë, në rrugën e Ignatia, tek shkëmbi kavaje sot, që quajnë atë kohë Petra. Petra? I thojnë gurit, shkëmbit, në gjuhën italiane Pietra, ne i themi shkëmbi kavajes. Duke qenë në shekullin e parë para Krishtit, që perandoria romake ishte Republik e drejtuar nga dy konsuj, gjithmonë nga dy konsuj, erdi dita një ditë që në vitin 44, Roma ishte komandohej nga Pompeu dhe Jul Cezari. Pompeu ishte me trupat e vetë në Francë, Pompeu ishte me trupat e vetë në pjesën Macedone, se Macedonia ishte quhej edhe Shqipëria atëherë si territor në atë periudhë, si pas perandorisë romake, Pompeu t'i lindi ideja që duhet ishte një lider i vetë dhe ju mosh mendja që ai ishte i vetëmi dhe duhet ishte ai. Dhe Jul Cezari me trupat veta niset nga Franca, se ishte në pjesën që e Francën e sotme, pushton veri në Itali, do më pushton, largon të besniket e Pompeu dhe shkon drejt Romës. Pompeu gjinde atëherë në teritorin ton dhe Macedonisë sotme, me trupat e veta, sepse trupat nuk ishin italik, por ishin sipas zonave shqiptare. Domthonë ishte një qytetërim i shumë kombeve që quhet sot si thësh modeli amerikan, por ajo quhet perandoria romake, sepse struktura ishte një organizim ushtarak i shtetit. Duke ditur që Jul Cezari u ofrua Romës për të marrë pushtetin Romës në territorin e vet ishte, atëherë Pompeu pa rrezikun dhe filloi të mbledhi trupat në zonën e Ballkanit për të kryo ushtrinë e vetë në përplasjen e madhe që do kishin mas disa muajsh. Jul Cezari me trupat e veta e kontrolloi gardishullin italik, por nuk kontrollonte perandorinë romake që ështëri e deri në Jeruzalem.
Në ushtrin e vet niset nga Gadishu dhe Italik, me anije, nga Brindisi, për në Orikun. Errat e quan errat, sepse ishin... Kjo dihet sepse kanali Otrantës ka gjithmonë rryma dhe era, dhe jemi me lumdrim të anijeve të drurit. Errat e quan e dërguan në palas, në atë kohë quaj Palaeste, në gjuhën romake, sot quhet palas. Dhe ne kemi të shkuar në histori dhe sot është e konfirmuar dhe shfrytëzohet nga gjithë turistat shtegu i famshëm i Cezarit në Llogara. Që është bërë dhe një gjurmë për hiking dhe për trekking për turistët, jo vetëm vendas po dhe tuaj. Mungojnë vetëm tabelat apo jo, Bukurash? Ka bujë tabel, vjen thotë shtegu i Cezarit në dëgjuar. Kuptoj, sepse poshtë në një ambient biznesi është vënë tabela e Cezarit, domethënë stema e tij që Cezari ka pushuar dhe ka gritur kampin e vet në palas. Aty në 5 janar të vitit 1948 para Krishtit, sparkon Cezari, mbled trupat dhe bën kalimin e famshëm për të shkuar në Orikum për të ngritur kampin më stabil, sepse kampi zgjatshin me mujin. Kur shpallën një luft, lufta zhvilloi mas 6 muaj se dy palët përgatiteshin, nuk kemi si ditë të sotme. Pushtoi Orikumin për 4 orë 5 orë, u vendos atë rifreskim trupash, rregullime gjë. Pastaj u nis, ndërsa Pompeu kishte ardhur nga thellësia e Maqedonisë, kishte ngritur kampin e vet në Petra në shkëmbin e Kavajës, me ledhe, me rrethina, me gjithë dhe priste ndeshjen e famshme me Cezarin. Cezari mori rrugën Via Egnatia, sigurisht, nga Orikumi në Apolloni, edhe aty një pushim gjatë rifreskim trupash, dhe pak më vonë, filloi betejë e famshme e Petrës, e konfirmuar në të gjithë hulumtimet botërore dhe arkivat, ku Cezari ishte në dizavantaj, sepse Pompeu ishte, po mendose fati i Europës, i perandorisë, Pompeu ishte më istifikuar se ishte brenda rrethinave. Ju Cezari, duke ditur pati humbje në betejë, filloi tërheqjen, po tërheqja ishte për ta futur në kurt Pompeu. Kuptoj. U tërhoq përgjatë Via Egnatias, e konfirmua edhe në libër me hartën e gjitha, të konfirmua hartat janë europiane, dhe e priti në Farsalus në Greqi, dhe aty është zhvilluar betejë më e madhe midis Ju Cezarit dhe përfundimtare, Ju Cezarit Pompeu, ku Ju Cezari fitoi dhe u bë zotrus i vetëm i perandorisë romake. Kuptoj. Në përplasje në ambientin e shkëmbit Kavajës është dhe një kodër që ata quajnë kodra e rapajve. Aty mendohet që janë bërë gërmime dhe janë gjetur armatura të romakëve dhe pjesë. Nuk duhet ishte bërë një shpëzim i kohës asaj kur janë bërë tokat e reja, sepse shprishu gjurma, por dhe aty duhet të vjetë një stacion ose një objekt që këtu ka ndodhur një betejë romake që ne të rifreskoj memorien e vjetër të asaj zone. Dhe një turist që vjen bën plazh në Golem për 5 ose 7 minuta, domethënë mund të ngrihet dhe ta shikoj këtë vend sepse panoramat janë gjithmonë kodrinore në Shqipëri, se Shqipëria e ka relievin si thua nga 0 metër që është niveli i detit, ti mund të lëvizësh për 5 minuta, shkon në 200 metra, në 400 metra ose ai që quhet shtegu i Cezarit në palas, shkon gati në 2000 metra. Ai është një atraksion fantastik, betejë e famshme ku vendos fati i Evropës, si do ishte Evropa sot, ku Ju Cezari i kthyer fitimtar u shpall perandor i vetëm i Romës. Dhe Roma nga Republikë kaloi në monokraci. Dësha të bëj edhe një pyetje tjetër, Bukurosh, sepse gjatë bisedës ju më thatë që rruga ka qenë e veçantë edhe për qytetërimin e Apollonisë. Është vërtet që Apollonia ka qenë nga qytetet para-helenike ose të përzierjes kulturës ilire me qytetërimin grek, por ama veçantin që ajo u bë prap dinamike në shekujt e parë të periudhës romake është rruga, sepse rruga kalon nga Apollonia në zonën e Peqinit sot, lidh Elbasanin me zonën e Pogradecit. Mund të thuash diçka më shumë si funksionon qytetërimi apollonik me rrugën në marrëdhënie tregtare? Kur konceptu fillimisht nga qendra e perandorisë romake, që duhet deri në lindje duhet shtrinte një rrugë që në gjuhën e sotme janë autostradat, Apollonia ishte në lulëzimin maksimal të gjithë Ballkanit. Atëherë vendos që nga Brindisi, fundi i Via Apias,
hyrje në Portën e Artë. Portë e Artë nuk ishte si koncept atëherë, hyrja në Vijën e Ignatia ishte për dy shekuj e gjysë në Apolloni. Në Apolloni, duke qenë se Apolloni ra tërmet, u rënu, ekonomia, shkolla, gjithçka, atëherë vendosën degën e dytë, por 200 sa vjet ka hyrë ka qenë Vija Ignatia në Apolloni, pastaj dhe akademia ku perandorët e Romës bënin studimet në këtë zonë, të qytetërimit grek dhe disiplinat e artit oratorisë, të dramës dhe të artit ushtarak. Domethënë vetë qyteti krijonte një marrëdhënie tjetër nga qytetërimi i para, domethënë para Erëson që quhet ose para Krishtit. Domethënë kemi një marrëdhënie të dy kohrave, domethënë kaq shumë Shqipëria është lagu nga detri Adriatik dhe krijon këtë marrëdhënie qytetërimore me të tre kulturat që ndodhet, romake, greke, por më vonë dhe bizantine. Po, mund të na thoni domethënë edhe diçka tjetër, fotot që ju pretendoni që i keni bërë 2000 cop, do kenë një faqe tyren në internet apo do jenë vetëm pjesë e librit? Absolutisht. Ato janë fotot të cilët me shumë dashuri, me zemërgjësi, me gjitha, do jepen të gjithë instancave, institucione, individet të cilët janë të interesuar për zhvillimin e turizmit. Ato nuk janë më nuk për përkasim unë si vlerë, si brandi im, po do të ofroj tjetë, sepse nuk ka pse të marrë sakrificë një arkeolog që është në Tiranë, pa shku në vend, ku do shkoj që shef fotografik i kam unë, vlerëson dhe pastaj merë mundim për shkuar në zona që janë rrëdhëvisht me vështirësi. Po, sepse, do më thënë, duke qënë se është një rrugë historike dhe në nivele edhe mbi 400-600 metra në zonën e Mirakës, Secis, do më thënë, në qëfë se pretendohet që gjithmonë të vizitohet në periudhën e pranverës dhe të vjeshtës, kur klima për hiking dhe është dhe më e mirë, do më thënë. Desha të bëjë një pyetje tjetër, ju më folët për një hartë që është, e kanë përmendur austriakët, do më thënë, si që ndronë e veçanta e kësaj harte? Harta që u keni në plus. Tabula Peutingeriana. Tabula Peutingeriana është gjetur në arkiva nga Konrad Peutinger, baron i kohës atëhershme, e ka marrë, e ka, sepse ishte dhe designer, e ka konservuar, dhe sot kjo hartë gjendet në Vjenë, është harta romake që është me 13 metra e gjatë me 35 metra e gjerë në lëkurë, sepse këshu ishin hartët atëherë, hartët e lashta në lëkurë, se letras kishe lindur e kohën. Kjo e bënde libri më të veçanë, sepse ju ofroni këta hartë, po me bluzat që së shpeti do ndodhen në stendat e Adrianit ose ambjenteve të pët aeroportit, kur turistat mund të vizitojnë Shqipërinë. Kjo tregon që Shqipëria nuk është ka që pa njohur në qytetërimin perëndimor, sepse ne flasim për perëndimin, por perëndimi është vetë këtu në periudha të caktuara me histori dhe me shtrezimet mbikëqyrura, duke qenë se Shqipëria ka një multikulturalizëm fetar, krijon dhe marrëdhënien për kulturën dhe për qytetërimin duke e njohur nga afër, jo vetëm të huajt, por dhe vendasit. Dhe për gjithë të gjithë dëgjuesit e Radio Ngjallja, shpresoj që të keni informacion se si mund të krijohen marrëdhëniet kulturore për rrugën e Ignatia, për qytetërimin e vjetër helenistik, për qytetërimin bizantin, për kishat. Do të shohim edhe diçka tjetër për librin, patët një ndonjë vështirësi kur filluat mbledhni studimet e autorëve? Jo. Jo, shikoj, është një punë dyvjeçare. Kështu nuk është pak dyvjeçare. Dyvjeçare jo me intensitet, po dalin gjithmonë gjëra tjera. Për shembull, libri unë e quaj fully edited, por nga koha e botimit deri më sot mund kanë dalë të dhënave shtesa vlera të shtuara të tjera, të cilët i kanë futur në libër dhe kur tjetë në gjithë huaj, dhe jetë edhe më e plotësuar, sepse dalin gjatë kohës. Në thatë në anglisht, më shpresoj tjetë edhe në të 4-5 gjuhët e kontinentit e evropian, spanjisht, frëngjisht, gjermanisht, po si pas kulturës dhe mundësive. Me gjithë anglisht e gjuhë time, pa tjetër, pa tjetër. Anglisht e gjuhë botërore, kështë që... E shë ndre parë, dorin në anglisht, atër në botë, ka 1 miliard, 2 miliard, 3 miliard dhe englisht lexues. Siç jam edhe unë për shkak që lexoj shumë vepër, lexoj anglisht, nuk e lexoj për kthimin shqip. Ajo që ka bërë çudi kur kam shkëtuar librin është se qytetërimi romak përveç rrugës la dhe kulturën e amfiteatrove në Shqipëri, domethënë. Sa amfiteatri i Durrësit quhet, mendohet nga 25.000 30.000 vende për periudhën që ne
që flasim vendohet që qyteti duhet të ketë qenë patjetër 120-150 mijë banor. Nuk është një qytet i vogël. Është vërtet. Prandaj edhe Ciceroni vendosi kur la Romën dhe iku largoi refugjat, shkoi dhe qëndroi në Durrës dhe përshkruan Durrësin si taverna Adriatikut, ku kishte jetë, kishte movida, kishte ose vilat aristokratike, zonat akuadukteve, banjat romake. Ka dhe një kuriozitet tjetër që edhe mua më ka bërë përshtypje, që është në të vërtetë për qend krenar. Ne vërtet e shohim amfiteatrin Durrësit, është i zbuluar 45-60%. Po mos harrojmë se është amfiteatri i dytë në Europë nga Matësia, duke hequr Koloseumin. Është atje, se Koloseumi është pjesa e qytetërimit të kryeqytetit të Romës. Është i pari në zonën ballkanike deri në Evropën e Veriut. Është amfiteatri i Polas në Kroaci dhe i dyti është ky për Matësi. 20-22.000 vende. Kuptoj. Është ndër imam, të vetë kaq vogël domoshta. Po edhe perandoria ka pasur kaq shumë ndërtime që quhen sot të tipit qytetërimor, sepse ku ndërtohen stadiumet, ka dhe një aktivitet jo vetëm sportiv, por në atë kohë me gladiatorë dhe sipas kulturës sporteve të Tregon një qytet lulëzum, super të lulëzum, saqë është edhe universiteti i parë në Europë në 1358-ën, është në Durrës. Kuptoj. Po për periudhën bizantine do ju kujtohet diçka nga libri apo thjesht njerëzit duhet të marrin librin dhe të bëhen të pak lexueshëm vet? Siç edhe ti e menduar për të krijuar informacionin dhe kulturën e shkrimit. Do të jap konfuzione mendime sepse edhe un ato që kam shkruar libër shumë gjëra nuk i kam tash në memorie. Kuptoj. Panesh plasmimin në letër që ta kesh. Kuptoj. Ishte kënaqësi për Radio Ngjallje që ju kishim në të transmetim të intervistës për emisionin Histori, Arkeologji dhe Qytetërime. Shpresojmë që të takohemi dhe ju kishit edhe një plan projekt që më vonë mund të bëhet dhe një lëvizje me, po e zbulojmë pak më përpara, me legionar romak ose një kulturë e cirkut duke u vendosur në zonën e Durrësit, mbase të Elbasanit, mbase në një nga këto akuadukte. Ajo është tamam rivlerësim ose back in history, të kthehesh në histori dhe të shohësh live trupat romake të cilët nuk ishin vetëm ushtarake, po gjatë ditës pa qenë betejat, ato edhe ndërtonin, ishin ndërtues, ishin punëtor. Sepse këto spektakle bëhen sot në Rom, në zonën e Lacios, në zonën e poshtë, ku është Pompeji, do më thëmë dhe kjo jep një tradit jo vetëm turizmit, por dhe marrëdhënie sociale që krijohet sot. Shpresoj që kjo ëndër të realizohet më vonë në basën e një mundësi një të sponsorizimi ose projektesh që Shqipëri, kur filloj si ide, zhvillohen, për duan pak kohën e tyre. Mirë, respekt e bukuror, shpresoj që më vonë me projekte tjera të keni mundësi krijoni jo vetëm bluza, por edhe një libër tjetër mbase qoftë për Apollonin, qoftë për Durrësin në kulturën e qytetërimit romak. Përshëndetje. Mirë, ditën e mirë. Miqtë të Radios Ngjallja, ju faleminderit që qëndruat me ne në valët e radios. Ju dëgjuat intervistën me autorin Bukurosh Reçin, Via Egnatia Antike, një libër udhëtimi që dëshmon historinë e qytetërimit romak dhe bizantin në vendin tonë.